e pas dit që fama vjen si fatur, jo si plus, nuk i di a isha marrë muzikë në fillimet e mija. Se kom mendu që është plus, është ekstra. Sot jam shumë stoik edhe jam i pa kompromis kur jam punat e një parashitje televizive, të një koncert, të një performanse, nuk ka qenë smooth, nuk ka qenë kurgjo e lejtë për marrë dhe këto. Take, sa shë pak ma mirë. Mi mbroma gjithve nga Top Albania Radio, unë jëmë Ylli Mani, kjo është live session me mu sonte, shpresoj që keni mu knash edhe keni me kalu një mbrëmje të bugur, me disa për i kongve të mija që ju i dani mas shumë të. So slowly, sometimes I miss you, but I'm forgetting you slowly. I'm forgetting you slowly. Nuk e di çka ndodhi, nuk e di kush t'foli kesh për mu. Kush t'foli kesh për mu. Kush t'boni mu largu, prej meje mu largu. So slowly, nështat t'kom largu pa qëllim. Nështat se kom majt taj premtim. Nështat t'u ka duk që s'kom dasht, but I did, I did. Nështa naj heret kom vërtit, nështa ma shumë prej me je ke prit. Nështa tuk a tuk që s'kom dasht, but I did, I did. Sometimes I miss you, but I'm forgetting you slowly. I'm forgetting you slowly. Për me jetu po m'duhet me t'haru. Sometimes I miss you, but I'm forgetting you slowly. I'm forgetting you slowly. Për me jetu po m'duhet me t'haru. Sometimes I miss you, but I'm forgetting you slowly. I'm forgetting you slowly. Me vetën t'u luftu, mo nuk po m'vjen me t'thirë. Me t'vetë qysh je pa mu, qysh te koka pa mu. Apo ja vlenë pa mu, pse je ka vetë për mu. Nështat kom largu pa qëllim. Nështat se kom majt naj premtim. Nështat t'u ka duk që s'kom dasht, but I did, I did. Nështa naj eret kom bërtit. Nështa ma shumë prej me je ke prit. Nështa tu ka duk që s'kom nësht, but I did, I did. Sometimes I miss you, but I'm forgetting you slowly. I'm forgetting you slowly. Për me jetu po m'duhet me t'haru. Sometimes I miss you, but I'm forgetting you slowly. I'm forgetting you slowly. Për me jetu po m'duhet me t'haru. Është intervista e parë, edhe besoj e fundit, në cilën do të flas kaq hapur për fëminin, rritjen. Jo sepse nuk ban, ose jo sepse konsumohem si fytyrë publike, po thjesht nuk du njerëzit shumë më lidh me melankoli më shumë sa që më lidhin me muzikë. Ylli! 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 Qëta? Si fëmi, këm qenë ekstravert, këm qenë shumë energjik, po edhe këm qenë shumë... Nuk e di nështë ashtë me t'lindën, ose ma kanë ushqy, nuk e di hala, nuk e këm gjithë duke bërë vetë terapi, po e këm kuptu qëfar dëlloj informacionit që ka ndodhë për rrëthmeje. Dhe të të qëfëse të rriturit kanë folë për një qështjë ose një problem
që e kam pas, unë nëse kom qenë të lujtë, unë i kom një, i mbaj mend qartazi, do të të fjallë presje, pikë, pikë që të vitëse të gjitha. Edhe kom qenë shumë përjetus. Nëse fëmijët e tjerë përshamë kanë qajtë për një lodër se diqka, kur ka folë gjyshja me halat, ose mami me babi, nëse diqka ka ndodhë mes kur e kanë diskutu nëj dhimjet e tyre, përshamë personale ose diqka, unë e mbaj mendë si e kom përjetu njëjtë. Kom qenë një ekspozum të në kohën, kam pas kaseta, ose CD-ja, ose gjirimet muzikës, të rrimave të ndryshme, prej shqep në atë kohë, prej albumeve shqiptare, prej muzikës të huj, prej muzikës, do në të në kohën një më kanë një ekspozum daj muzikës. Quditërisht, nështë ta nuk kom qenë shumë një ekspozum daj lojt muzikës që unë e bëjë sot, ajo mene që ka qenë e jamja, e brendshme që delë. Buste Kushe, një tribut i viteve 80-90-at muzikës asaj kohë, e inspirume prej The Weeknd, artisti që mund pëlqen mas shumë ti. Kështu që do ta dëgjoni tani një yll retro modern. Let's go. Smirtim bot se halo qelosaj se jo mitijat mos i liti buste kuqe mos i lshoti ato flok se halo qelosaj se jo Aki, aki me dollë E di që s'jejnë në më bashkë O hala gjelëzaj Me dikën me t'pa e di që sëm t'a kanë Me dit ku je atë qa po banë Po sënë të kanë i fellë E nëse delë Më si liti puste kuqe Mos u dop, mas mirtim bot Se halën që në zaj Ose jo mi diot Mos i liti puste kuqe Mos i lqoti ato flok Se halën që në zaj Ose jo mi diot Aki, aki me goll Garan telefoni, sotu të nol E hala gjelëzoj Se nuk jam normal e di kam me provu Me cir, me qkru, me tu afru E sun të kom i fel E nëse del Mos i liti puste kuqe Mos u dok, mas mitim bot Se hala gjelëzoj Se jo mi Se halën që në zaj Se jo mbi diot Më zaro jo mbeq një firje lark E sun të s'kom më borat S'muj me flejt nëse s'kom gat E ti ku jo mbeq Se halo gjelëzaj Se jo mi diot Mos i liti buste kuqe Mos i lshoti ato flok Se halo gjelëzaj Se jo mi diot
Unë jëmë rritë me një familje, si të familja e babit, si të dajt, të familja mamit, me njerës që e kanë dashë muzikën, se cili me standardet dhe normat dhe nivellet e tyre. Mami ka një zohë shumë melodik, kur ka qenë ma e re, edhe pësa është tash për duke si gocë e re. Shamo, kur ka shku në për kanagjegje, i thujnë abdin. Mare edhe nëse e ka pas të afërt nusën që martohet, edhe nëse se ka pas, aja ka kënu gjithmonë me def, do me thanë. Nështë ta mami të thëmë ty të du me zemër, po babin e du dyshysh pak prej këthizës. Ma mrenqë, është ma e brenqme, kur rritësh, ta shtu rritë që pësha. Me babin e ki një lidhje pak ma të thellë, emosionale dhe dashtisë. E nanës është ma e qafë e putë, po babin e ki pak ma... Nështë ta po thëmë ma të rëndësishëm si figur njëtë. Për shtypje njerëzve, shumica e njerëzve, kur flasin për yllin, ose kur mbojnë pytje, ose kur e shohen yllin me babajn e ti, i cili po e udhëzan, po e këshilan dhe po e shtyen me pasion dhe vullnet drejt andrës e ti në muzikë. Babi jam gjithë mund ka qenë e këndërta. Të ka pytë, ka dash me ditë ti si fëmija vetë që ka për danë, që ka për përqenë, që ka për danë ti me bo, po nuk ka qenë aj që njerëzit me ndojnë që ka marrë telefon producentat edhe ka shku me mund studje dhe ju ka bërtit edhe ka full me gjithë doan ju është ekstremisht shumë i kujdeshëm edhe i përmbajtën që me ta bu me di që suksesi jëtë është suksesi jëtë. Nështë ta babi edhe pse ka qenë kultivusi një muzikës ma revolucionare për atë ko marrë këtë muzikës, a gjithë mund e ka dashtë muzikën që anë e bëjë. Êshtë pak kontradiktore se unë një maj butë në kuptimin një ma vulnerable, dërsa muzika minatorit, muzika që babi ka shkru e ka komponu, është e përqudi së të kërkësja pas na atë nanë, do me thanë është komplet, jena dy bota ndryshme. Unë kom qenë një ekspozu me muzikën e minatorit edhe tre grupeve tjera në atë periudhë, edhe kër ilëshojnë anë shpe, fascinohem, do tëtë me tekstet, me komponimet, me melodit, me performancën, me gjitha dhe kur ja thamë babit, më thëtë, edhe na kena ditë, se unë gjithë mund jëmë ajë që dinë. E babi këthejtë më shikërën, më thëtë, edhe unë e këmë ditë, bre? A fillua ndër ishe ti nga grupi Minatorish, njona pri kongve të grupit Minatorish që unë i du mas shumë ti, edhe sonde ko me performu për juve pa lejën e babaj tim, të cilit shpresoj që do t'i pëlqej, apo jo di e ma? Se di, s'te këshyrom. Paloj kujtimet një nga një. Në njërën nga to e gjitë regimin për ti. A thua ku jeti, a thua ndër ishe ti. Me të pa ty, më janë të gjata dhe pa fund. I njaj udhëtarit, që ecë dhe smri në skund. A thua ku jeti, a thua ndër ishe ti. Kaluar është
ti më mundon kur më bie ndërmend se të kaluarës i takon. Jop! Bravo! Sa jetë! Bravo! Mendoj se një farë lloj dëmshurie e muzikën tam ka aspekti melodik, se tekstual lëviz varësisht prej disponimit, është se si fëmi këm përjetu shumë situatat në për cilat kemi kalu, e këm pasi fëmiria është zakonisht tjumëtën edhe jam shumë e fatë. Si fillim kemi jetu në bregun e Diellit, që është një anë prej lagjeve matë vjetra dhe matë bukra në Prishtinë. Kemi jetu që shtojnë atë kona shumë njerëz me një ambient, edhe babi me mamin me bashkë me motrën, pas disa vitesh, pas luftës, të tëtë në shlijen të lagja e re, edhe e mbaj mend melankolinë edhe malëngjimin që këmë pas për shokët e lagjes në bregun e Diellit. Ka qenë një vujtje që nështëta nuk i takën një fëmije, se ka pas fëmije edhe në lagjën e re, cëllët ma vonë një mbu shokët e mi ma të mirë. Po, e mbaj mend, kur dollëm prej banesave në bregun e Diellit, tek shpia e re, nuk të haja, nuk pia, nuk flia, nuk... I dëgjeja shumë atë fëmijëve të rinë, tash lagje që po ishin shumë kurioz me ditë kush ka ardhur me altën, tre. Unë e kisha mendën te gjyshja, me cilën jam kanë te, por edhe jam hala shumë i lidhën. Edhe te fëmijët, edhe gjithmonë i thosha mamit, tash është ora 6 e mbrëmjes, tash ata kanë dalë, tash është ora 7, tash i luajnë këtë lojë, tash është ora 8, tash shkojnë me hangër, tash është ora 9, tash luajnë fshehë, ora 10, luajnë fshehë, tash thonë ana rrosur. Edhe aqë shumë shikon të o, bolë se nëse përmendojnë që kjo është bujtje e cëvëre të kaze kur të rritës edhe pak. Në Gjermani kemi qëndru 3 muaj gjatë vitit 1999. E kuptonim pse ishim Gjermani për shkak se në Kosovë ishte luft edhe babi e përjeton të që shi përjeton sot dhe kësaj dite gjitha çështjet kombëtare, patriotike me shumë madhësi emocionale, nuk po di, e rëndojnë shumë. Po, kanë qenë shumë të kujdesshëm me na ekspozu ndaj faktit që është duke u bë makabër edhe njerëzit e kanë humbë jetën edhe fëmijën vra, grajën për dhunu. Dhe të këto i këmë kuptu ma vonë të rritë. Dy javë para se me i përzanë prej shpijave në Kosovë të gjithë, mami sigurohet që onë edhe motra, bashkë me mamin, edhe me një fëqinjën katën e tretë të banesa më rikdilit, që të dyja këto me i marë fëmit edhe me shku me i këtë Macedoni. Edhe babi që ishte kategorik, e mbaj menë si insert ku babi i thështë mame që nuk jetu i marë fëmit me i që kërkon se nuk ka me ndodhë kërgjë. Se tash dhe të përshijet Amerika dhe tash gjithë shka dhe të qetsohet. Po mame në ajo intuita e nanës nështa e nuk e kalon me bo që ka po thotë babi. Edhe na merë në qënë në Macedoni. Disa ditë më vonë, babi bashkë me familjen e babit përfundojnë blatës. Përfundojmë dëbun prej banesave për shtëpive t'yne. Harrom edhe najherë, jënë shkruajtur para shumë vitesh, para fërsesht në periudën e njëjtë, po jënë publiku me vite diferencë. Jënë dy prej kankve që i këmë në vlerësu në fillem kër i këmë kriju, po ma vonë kër i këmë publiku, dashuria publikut për to mi ka hapë pësyt, drejt asaj qëka jam më në muzikë, qëka dojnë njerës prej meje dhe qëka presin prej meje. Kankë me cilat më lidhë njerëzit mas shumë të janë harram edhe në herë, kështu që unë do t'i performoj së unë të për juve. Thank you. Nuk i meritoj lotë tu, nuk e meritoj me të mungu. Sa shumë të kom lëndu, sa shumë të kom lëndu. Nuk e meritoj me ma fal, nuk e meritoj gjithë me ma fal. Sa shumë të kom lëndu. E sumë bethom unë lam të mirën, sumë bethom se kumë të pëmë dridhen. Para teje unë gjithmonë jëmë kunë një tëpt.
Sun bethom un lam të mirën, veshmoj me ta uru ma të mirën. E pëllut na zotit ti ka numru lot. Po t'lut na ma mirë t'bjen me shku sa nuk o von. Ma mirë nje ki andra tu a lej kujtimet mu haram. Arroje krejt dashnin që di kur unë t'a dhash. Nështë ta me na jetë tjetër mujna na dy me kom bashk. Po t'luta ma mirë t'bjen me shku sa nuk o von. Ma mirë nje ki andra tu a lej kujtimet mu haram. Arroje krejt dashnin që di kur unë t'a dhash. Nështë ta me na jetë tjetër mujna na dy me kom bashk. Arom, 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 ej, arom, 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 uuuh. I kom majt syt mshel për mos me t'pa të ik. E kom majt kryt nalt edhe pse kom t'mu këndrit. Jo munu me mar frym thell edhe shpirtin me qetsu. E me t'lon me shku, e me t'lon me shku, e me t'lon me shku. Po nëse dhimbja vjen, mirë se vjen vesh më kon me ardh. Ma shpejt më mpushtu sa ma heret qaq ma mirë. Se nuk më jes po du ditët njo ka njo më shku t'u menu për ty. E na jerë, nëse më jon me t'haru. Na jerë, nëse më jon zemrën prap me qenë. E me dal t'jili me ndryqu. Na jerë, na jerë, e na jerë. Na jerë nëse molli për mu t'merë. Ti e dyrë të zemrës të me jën qenë. Jo më benin e njit ku më kelon. Na jerë, na jerë. Nëse më jën me t'haru. Na jerë, nëse më jën zemrën prap me qenë. E me dal t'jili me ndryqu. Na jerë, e na jerë, na jerë nëse molli për mu t'merë. Di e dyrë të zemrës të me jën qelë. Jo më venin e njit ku më kelon na t'herë. Na jerë, e na jerë, nëse më jën me t'haru. Na jerë, nëse më jën zemrën prap me qelë. E me dal t'jili me ndryqu. Na jerë, na jerë, e na jerë, na jerë nëse molli. Dyrë të zemrës ta me jën qelë. Jo më venin e njit ku më kelon. Na tërë, na trajnerët tan, konkurrenti që vjen tani është mundësia e fundit për të zgjedhur 20 të mirë më shumë në skuadrën e tyre. Të shohim sa butona do të shtypen për të. Kur e kam bërë audicionin me producentëve në Prishtinë për Voice of Albania, ka qenë disa minuta pas e kam parë reklamën të vendosën pllakat në qytet dhe ishte ora e fundit edhe dita e fundit të audicioneve. Nuk e kam bënë punë shumë mirë në audicionin e producentave, edhe seria doi informohem nga pjesëmarrësit e tjerë me të cilët u shoqënuam aty duke prit, cilët i marrën telefonin thoshin mua kanë thirrë për të pramtën. Do të hanën ikim për regjistrim, po unë jam puntatën e fundit. Mua kanë thirrë për të hanën, mua kanë thirrë për të hanën, mua kanë thirrë për të hanën, mua kanë thirrë për të hanën. Kush e ka thirrë? Ma japin një numër edhe i marrën telefon. Kto për hartë parë po zbuloj. Edhe thom alo, përshëndetje, alo.
Thash, unë jam Ylli Limani, thash, kë marrë pjesë në audicion, kretë i kështë thirë, thash, musëm këni thirë. Po, jemi duke bu listën finale, po gjithsesi nëse nuk thrasim 100%, gjithmonë është edicion i dytë, edicion i tretë, unë e thamë, jo, s'ka edicion 2, 3, unë e jashtë edicion e është. Vjen e shtunja, nuk ka thirja përsëri, prapë marrë telefon, prapë më hapen. Dikur ka darka, më hapë numri, edhe më thëtë, shika, janë zxedhë 32 të fundet, po të eja. Unë kërë marrë në Voice of Albania, nuk e kom pas asë emrin e shtypën, kështu 100%, ka qenë me... edhe kjoj 33. Vendosa të vi tek The Voice, sepse mendoj se është një mënyrë shumë e mirë për të shprejur atë që di të bëjë mësë mire dhe e dyta të avërtetoj të këndër të natyre që dyshuan në mua. Unë e kom bu një klip prezentus pak të inspiru prej patetizmave të yjeve të mdaja botrore, të cilat gjithmonë e kam pas diçka me One Ku, klipet e ty në prezentus ose në intervistat që i kanë jep. Edhe gjithmonë ju tham edhe prenderve edhe familjarve që nuk e di çka kam shku kur e shkruaj atë biografinë tam, thosë nuk kam ndaj traumë të madhe, ndaj dhimbje, ndaj sum kalon as baba, as nona, as nuk kena ai tu varfri ekstreme që më dhan o kam qenë kë dhe shiko kush jam bër. Kështu që okay, në atë kohë unë kam filluar me kovera që i regjistroj tani shpe, shumë amatërske, edhe normalisht për 100 komenteve dy kanë më qenë të këshi, por nuk ka qenë aq e madhe që që këmë bo klipi prezentus. Se e në baj me një fjalli shumë rëndqetë, se që është krenqit thema, ka pasë shumë njerës që nuk më kam besuar, për ja ku jam, diqka kështu të kotë, më falë një njerës që e këmë thana është fjalli. Po atë klip prezentus dvojësit me mujtë e kësha zhduk, atë kënish. Ideja ka qenë me këndu këngën e Ron Pope, Drop in the Ocean, Drop in the Ocean, që e du shumë sot e kësaj dite, edhe me appeal, me mundu Milan për shtypje Almës edhe Mirjamet. Qa ndodhë, unë është të parin të u këthy e lëtonën, nëjësi dritë, të të përshëndasit të katërë. Edhe aty më thyë ajo, më thyën komplet për shumëri që i pata, se për një njëri që më kanë shumë i sigur që këthet është Mirjame. Dhe shadin zojë, jam bëllë. Edhe Alma, këthet, lëtonën dhe si dritë. I treti me probabilitet që këthejet mas Almës edhe Miramit komendu që është si driti, po që këthejet e lëtoni kërë, përshak të muzikës, mënyrë që është vlerësante, zëraf që i zgjithte, që që kërë ajmë zhodhi, mu qatë që më lapë përshtypje, sa që thash përshkime, lëtoni, nëse këti këmë lapë përshtypje, dhe manë, kom bëshkime. Me hi me i pa gjërimet, ato buste thame, ajo ftyra, futi, jëmë para përshkatimet, smoothly e letë me shiju. Nuk e di sa e kom shiju. Unë nuk e kom pas si mënyrë për me u lansu në treg. Unë e kom pas si në mënyrë me kënu, më knaqë. Asë një moment nuk ka qenë aspekti famës, që se duhet mas shumë të imbot. Ka qenë nuk e di që ka e më kanë të bo, nuk e di që ka e më kanë të menu. Vështë tjeshtë po shkaj, po knaj, po për që e merë që atë jehon që e ka. Ma ne kërit jeta e më ndryshën, që shka ndryshu prej një audicione gjusmak që e këm pas, nuk e këm prit. Edhe njerëzit edhe tritë, si do mas që po më shojnë, së po du më t'inglu ashtu bajat, po you have to take these chances. As vetë se di, prej ka vjen kjo nostalgji, ky piklim në çdo fjale me loti. Je i ri, po më thonë je shumë i ri, për me pite mu dehë në mërzi. E po mdo këtë në këtë jetë një paguj, gjynahet e tjetër kujt. E ti qaj, oj zemra i me sonë të të mqaj, që po shkojnë t'i qaj, për krej që i kënse t'i pate faj. Qaj, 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 për shok të unë bëndiku në përbot, për kontë për mali që i nga një got, për dashtin që e unë me shryu mbaj. Qaj, qaj, qaj,
prapo nina vet Kën e du i ombo vjet që nuk më vrat Nuk vodu mon kujtime me jetu Pse ke shku, pse nuk rëshe këto me mu Po mdo këtë këtë jetë mo kanë më mbra Premtimet që si ku majt E ti qaj Oj zemra i me son të vetëm qaj Për vite që po shkojnë ti qaj Për krej që i kënse ti pa te faj Qaj, qaj, qaj Për shok të unë bëndiku në përpot Për kënë të vërmali që i nga një kot Për dashtin që e unë beshri unë vaj Qaj, qaj, qaj La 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 ja ra ja ra ja ra La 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 ja ra la ra ja ra Për shok të unë bëndiku në përbohë Për mali që i nga një got Për dashlin që e unë beshfri unë vaj Qaj, qaj, qaj Facebook, qëfar YouTube, Facebook Të marrja, bësha njerëzve tag Ja bësha njerëzve Prishtinës tag Ma të rritur e ma që shikoni unë e di Jo shumë të merë Se në atë kuja uaj atek njerëzve që më duke shenë ma enë në qytet Edhe thësha adën, okej okay. It was my way of being cool me kënu Nuk ka qenë një për me më boj famë shumë asë për me But how can I be cool so I can be socially accepted Edhe me bo sa ma shumë shëshni me njofë sa ma shumë njerët Edhe sot Normalisht tash hinë edhe aspekti i përfitimet se Unë jetaj prej i kësaj pune Po edhe sot e kësaj dit është e bëj me qëllimin që sa ma shumë më thu, sa ma shumë me njof njerë, sa ma shumë mu knash, sa ma shumë me pa qytete, sa ma shumë me pa botën, vazhdan me qenë qaj synim, edhe mene që qata zote edhe universim ka ndilmu. Nuk ka qenë kur të bona i famë shumë edhe të këm atlet për gjithë shka edhe të bëj parë edhe... It was never about that. Êshtë një mesaj që përdu me jepë, për njerës që marim pjesë në talent show, reality show edhe kuda tjetër. Êshtë një përshtypje që është kriju edhe atë botë për i konkurentëve që kanë qenë, edhe në vojse në parët, 2, 3, 4, që tash ti je yli, pezojmë, i vojset, edhe produksione i formatin dhe televizione, tash do të marën dhe do të përgdhelin dhe do të përkundin dhe do të pysin qëfar dëshira e kjeti, unë kam këtu dëshira dhe ja kujtë ne do t'i plësojmë. Ajo, asë në librat ma, asë në utopi nuk existan, duma nuk ka një dushme qa vetë. Dhe të për mu, E këmë përmenë gjithë mjë shumë klishe, po nuk pëndohë mas njëre, për ime ka qenë trampolinë. Dhe tëtë, vojë si ka qenë, njerëzit pa ka shumë e ka një ide që që kjo djallë kënanë, që që përdorë, ma vonë njëtë nuk, as baba, as nana, as një televizion, as një produksion, as një staff, as një kurgjë, nuk ka me ditë më rasush me drejtu. Veçanarish kur je i ri, edhe ia akoma të e zbëllu që ka përdojnë me bu me jetën tane. Kështë mu më ka dash me qa vetë, edhe me ndjek që të pasionin e krijimit, shkrimit, këngëve, interpretimit me këtë forësat e mija. O Zot, dërgoj engjëj, ta mbuluj natën kur bën ftoht, Se ajo fles buluar është mësuar me mua kishte ngrot Dhe letas qoj nga gjumi Të mos vënohet për pun Se kanë denjur natën zgjuar Duke me nduar po vuan shumë Leti trekojnë se më mungon E nuk e kam marru Leti tregojnë se më mungon E çdo dit e kam menduar Leti tregojnë se do e pres Deri ditën kur do vdes Leti tregojnë
tregojnë se çdo mëngjes un lutem për të. Dërgoj engjëj, lotët në faqet jam fshin, se as një dit nuk ka jetuar prej se humbi dashurin. E me nga dale ta mërë gjumi, e në ndër let më shë, se as kush nuk ja din shpirtin, si kur un as kush se nje. Leti tregojnë se më mungon, e nuk e kam harruar. Leti tregojnë se më mungon, e çdo dit e kam menduar. Leti tregojnë se do e pres, deri ditën kur do vdes. Leti tregojnë se çdo mëngjes unë lutem për të. Nëse pyet për mua, i thoni se ende tu, e nuk e kam harru. Leti treku, sakrificë, marrë me muzikë, po është sakrificë e këmë zgjedhë. Do në këmë zgjedhë me hupë njëtë në shtaneri një normale, me hupë një qëtësi, kuptimin që mës me qenë një republikë edhe mës me u përfolë edhe mës me u përmendë edhe mës me u një në shta familja keqë me naj lajmë, me naj diçka, whatever. Po është fatur që këmë zgjedhë. Do të anë këthe maj madhë, gjatë periudës shkollës mesme, para se me fillu studimin në fakultet, ka qenë frika mos më përfundoj në punë, për shembull institucionale, në prej orës 8 deri në ora 4, në ora 5, se mu më pagu 1.000 euro ma bu kime najt 30 ditë gjatë mujet, prej orës 8 deri në 4 ullë. Edhe fama edhe njërës të dalin në rrugë, nëse i të angër bëgë vinë, dhe nëse e ka një fëmin do të avinë, i vogële, po fjanë me konkretua, ta gjunë fëmin do me thonë. Dola, ti e mërë, ti me keshti, ti me qafti, ti me shkru një... Ti me janë shru fotografi ndikujt, ti me auru ditë linën se it's your job. Êshtë puna jo te, ki zgjith vetë. Kështu që kër i shot teket e disa këngtarve që dojnë ona, po pritaj me bo fëtë, po pritaj me bo këta, më doket pak si përbuzje e profesionit që e kanë zgjith, sepse e ki zgjith vetë. Kërë kush më zërë, s'kartë të shpja me tonë, hajde bënoj famshëm, ti edhe... se u bula nervës. Kokur e cim pran kur kan lojm. Unë krenoj me guzime që këm pasu ma pjesë të fest, po ajo këmish që këm vesh, ato flëk të prime, qa që i hol, ajo kange kënu me nështa një tri nota ma poshtë se sa kumë i me kënu tashtë pej pasiguris që nështa sfëdi me kënu shumë mirë. Ajo kong me atë struktur, me atë vile. Doa, nuk është të tërpruem nga ajo performansë, po thjesht, thëm që ajo më kong të mendu. Se asjona nuk jë në kong që ju besoj, se do mësë mashtit zamrave. Unë s'jam që ajë there policin, there letadin, se na i nari nija, së mund me nana alkër, dhe me nana jo. Unë jam shumë pro rendit dhe ligjit dhe rekordet. Yli është djall i mirë, këndon shumë bukur, është artikulushëm, i ka kong të shumë të ndishme, është qënë i lezeshëm, nuk mëj me të thamë 100% që nështë ashtë shumë i njëjtë me yllin autentik. Do të të që jënë këta dy yllat, cëltë jëmë të umunu me i bo bashkë. Yllin
prapa kamerave është shumë politikisht ju korrekt. Është shumë ironinë ka shumë tranë. Është shumë që thonë që jam i shumë i poshtër. Po jam kuptimin e kështë fjallës, jam ma i pa përmbajtën, kuptimin nëse kam një mendim e them. Edhe jam të u përpjek edhe të u mundu me i bu këta dy yla barë, sepse e para është qaj që apresi njerëst. Dhe zëtë yli, do të me mi përmbu shumë këto pritje që i kam përto kur të takaj. I shala është që ashtu që shumë do këtë një tubë. I sjatëshëm, i kënëshëm, i busqeshur, i ambëll. Unë jam, po jam edhe ironik, e kam edhe batutën ma e gjuës, e kam ka një shumë thersë, e kam ka një shumë... Ka një edhe unë lëndoj njerës, pa vetë dhjetë. Po nëse i pytë shokët e mi, jam ma i fështirë me bindë, jam ma i fështirë... Shumë fështirë e kuftoj perspektivën e tjetërit ka njerës, sidomos në aspektin e muzikës. Sepse vjen për i dikujt që fillim ka eksperimentu me zhandrat e dëmonë... Të merë, katë, dëmonë nuk e një që atë edhe. Edhe mas shumë trials and errors e ka gjitë që t'yllën që sot njerëzit e dojnë edhe ngojnë edhe vlerësojnë edhe më shumë falëndërues. Kështu që unë e di, tash unë e di. Shazanin është kanga e parë e EP-s me titin Emër, është njëma prej kangëve për suksesin e cilës e kemi ditë, qysh prej ditës parë kërë e kemi kriju bashkë me Fationin. Është njëma prej kangëve që njerëzve ju pëlqejnë mësë shumë ti edhe njëna prej kangëve që me emocionon sa e rekëndoj. Shala ju emocionona edhe juve sonte.
Kam pas siguri, kam pas siguri që dogna, kam pas siguri, kam pas turrit. Kështu bad day insecurities, a beden se tash jo me pas krat bak ma gjan, jo me pas six pack, jo me shku gjitha ditë në gjem. Po kur qatë pas siguri e shëndran me një motivacion për me qenë maj shëndetshëm, me nëjë fizikisht, ma nëjë maj shëndetshëm edhe menderesht. Njerëzit më mruin, dhe tëtë, që fëse Yli ka me dalë me një pub, natën, edhe në gjintonikën e tretë, shpi shumë pak alkohol që ta tolerancën dhe alkoholit e këmë skandalozit, dhe me thonë, pjavë në më njerë, shokët e mi kanë më mnallë, edhe kanë më mkapë, edhe kanë më mështin kërë, edhe kanë më mqukë të shpia. Dhe tëtë, qëta përtarit nuk kam pas shumë punë me mu, po edhe nëse kam pas, kanë, ose dhe të kenë, unë absolutisht i kuptoj, varë që ka ju jepë. Dhe tëtë jëmë, nuk jam prej aty në ftyra publike që thonë, po jo portalet më nxitën njëtën e nuk po më lënë rehat, po e ki zgjedh. Që t'jetë, ku ti përflitesh, e ki zgjedh. Sepse shumica e personazhe publik, edhe në Shqiptari, edhe në përbut, nuk është që nuk kanë qef me i përmend portalet. Është pak një farë, e ku vrejtë disa, një farë lojë knatësie. Ata thonë që nuk jo bëtë qefe, edhe apëshe që ka kanë shkrujtë, po është një farloj varsie ndaj të qenurit tërkohës në portale, sepse për ndryshë nuk nga kështë një apë material. Po, nuk përdu me buvitën matë veçantë, po mund ka pështu një sen, që unë përgjithsi i këm pas shafë përshamë në bledhit me shëshni kërë kanë qenë pak ma private, edhe të urrit, kërë nuk këm ka të rekë klabë, kërë nuk këm ka të rekë ajo jeta shtrajt, posh life, shishet, shampanjat, kirët e shtrajta, nete, eskallume, drogat, kitë të sane. Do një më kam pak ma... që është tash edhe ma heret, është pak kontradiktore. Sa jam ekstrovert, kërë bisedoj për shamull me juve ose me shëshnin, sa jam edhe introvert, që nuk e du shumë atë kalablak. Nëse ti të fitu për i fakti që njerëz dhe tojnë, yli veshët mirë, kënan mirë, edhe sa pasër del, pezojmë fotografi, unë në përmjëri dit me dalë me një bluzë të shkyme, se unë dihem ashto. Jo, sepse njerëzit nuk e presin asë në primeje. Nëse e këm arrit këtë pikë ku jam përshkakt një imajit që e ku majt, I'm gonna keep doing it. Normalisht, jo, dhere në atë pikën ku ma ne i tacënën edhe autenticitetin, por nëse kem ri, dhere në këtë pikë ku kem ri qështë të qëshje, ty nuk ki nevoj me ndru. Normalisht, dush me mbaj që atë standart. Standardin e... Bashkëpjedime me fansa, standardin e intervistav ku jep, standardin e veshev që i vesh, nështë ta mësë me pëstu fotografin, tri fotografi me veshën e njejtë. Unë e veshët njëtë atë tesha nështë ta sajrët dalë. I bledhë dhëtë majisat njëjtë, po në Instagram nuk ishë asë dhëtë fotografi me majisat njëjtë. Sepse njerës presin prej mje me pas një majisë të re, ta plasë zemrën, se dush më shumë me bli majisën tjetër, po it's that, qa e standardi. Kështë kërri dëgjaj, njerëzit që thonë edhe flasin për falsit, se sa falso janë fityrat publike dhe nuk e kanë atjetë perfekte, ajo nuk është taj farë misteri që ka zbulu kërkush, sepse është fakt që ka shalë dikush fotografi në Instagram është një sekund i një daljes të e më përshabën në gjondër. Nuk është krejt nata. Njerës së mund me dita ka ra shi, a më ka hup kuleta, a më ka hup telefoni, a më ka thysh zemra që atë natë. They don't know. Ata e shohen, yllen me një gotë gin tonic në dorë edhe të udokë mirë me një majisë mirë, and that's it. Po, du të mjau japë që atë sanë, sepse e ki zgjedhë që të profesion, ku perfekcioni shatë. Edi, asha ishe edi, nuk ka me nashku vidi, o në unë ti. A e di, a qa ishe e di, nuk ka me nashku viti, po ndo unë ti. Piri kallë, e bugura më së normal, te banisa i gëm shku, telefonin po manon. Piri kallë, së normal, ka me ta bonaj skandal, undi, undi, undi. Se ti, po ma i këtrunin, ose ti, se pëndron numren, ose ti, ma ge hek gjumin, ose ti, je kaja që të funet. E di, a qa ishe e di, nuk ka me nashku viti, pa unda unë ti. A e di, a qa ishe e di, nuk ka me nashku viti, pa unda unë ti. E di, a
qa ishe e di. Nuk ka me nashku vidi, pa unë unë e ti. A e di, a qa ishe e di. Po histori, jena bona histori. Ska njeri që nuk e di, sa herda mun e ti. Po ma ban matron, kur nuk po m'kazën. Qa kumbo, qa kumbo, qa kumbo. Ose ti, po ma ik trunin. Ose ti, se pëndron numrin. Ose ti, ma ge hek gjumin. Ose ti, je kaja që të funin. E di, a qa ishe e di. Nuk kam e nashku viti, pa undo unë ti. A e di, a qa ishe e di. Nuk kam e nashku viti, pa undo unë ti. E di, a qa ishe e di. Nuk kam e nashku viti, pa undo unë ti. A e di, di, a qa ishe e di. Të nuk muj, e tu muj nënë tu. Për të sa jam ka fu. Na me unda, mare, mare, mare. Me mbo me vujt, mare, mare, mare. Ty me ta thonë nuk pa ta qare, qare. Kreti bëj për ty e së mvjen mare. Me unda, mare, mare, mare. Me mbo me vujt, mare, mare, mare. Ty me ta thonë nuk pa ta qare, qare. Krejti bëj për ty e së mvjen mare, mare, mare. Krejt i di, krejt i këm morvesh. E di qfar zemre e ki ti. Si besoj kërkujt si ty. Unë nuk poj me duru, as nuk du me menu. Mos me konti me mu. Ta shedi, ta shedi. Qith je konti, je konti. E ti luj, luj, luj. Veç mos luj me zemrën tëm. Ma kani se ma kani. Po ko me lujt nëse ti mren. Na me unda, mare, mare. Ata nuk e kanë dashnin. E ty as të thoni jo jo nuk vin. Kreti bojmë na për dashnin. Luj, luj, luj. Vesh mos luj me zemrën tëm. Ma kani se ma kani. Po ko me lujt nëse ti mren. Na me unda, mare, mare. Okay. Arsua pse kom eksperimentu shumë me bashkëpunimet është për shkak se kom luftu shumë që njerëzve mos më duken i trajtshëm. Mos më duk boring, bajat. Prej dy prodhyshe Dane, prej Dafine Sermali, prej Elvanës Teatri, Lumi Bi, kë. Jam se përnime, jam qashtu pak, jam ka pak kaotik në ta që ka du. Njetë, jëmë ka gja impulsiv kërë i marrë këto vendime, po këmë pas fatë me bashkënu me kretë të emra, përshak se për një me mësën. Për i disave mësën qësh dohet, për i disave mësën qësh zdohet, për shambull, nuk kam hatër në bitje me asë janën,
që e fakt të një industri, më mi u shku nervat disave, më së mi u përqy, po menoj që nuk ju përqy e veç përse së më njohen, sepse si të më njohen, manaj njerëzit e kanë shumë atë letë. Po edhe aty në fështë si u përqy, qa me bo, asë mu së më përqy. Albumi erë si rjedhoj, ku unë ngopa me kongë që i ndjesha për sukses komercial. Edhe thash, kur djan djetore, unë e këmi qitë 5 kongë. O, që shkëm qef une. Për jetu e nga me një kohë që ka shumë informacion gjithë dhe ditë, ka shumë zhvillime, treja, ka shumë... Edhe njerëzë më javë jap një album me 12 kongë, tension span pak për kanë matë vogël. Kështë 5 kongë, 17-18 minuta, mendoj që nëse nuk isha qenë performus i kongëve të mija, kisha qenë kompozitori kongëve për të tjerët, që për mu është si natyre e dy, si second nature, është shumë ma i letë. Jëm shumë ma i shlirum, jëm shumë ma pak autokritik kërë shkruj një kongë për dikën tjetër, është qash letë, qash easy më vjenë, qash bukur delë, qash thjesht, qash amëll, sa që kërë shkajt e producin të Fationi me sëllën bashkëpunim bashkë për kongët, për kongët që edhe të mijat, po edhe njerëzve tjerë që ja bojmë, thëtë shumë e bukur. Ja bëj për një me, thëtë kur e ke bo, kuptimi që pësë përbën kongët e tua, që shto? Ka shumë, është plagët tu nësë, është keme mungu Arilenës, ka shumë kongë, po një dashuri, do me thonë, është konga më su këthe, që e ka këndu Semi në mënyrën ma fantastike. E ku më da shumë si kongë, edhe mendoj që i më kazu shumë i mirë, që e ku më liju dykën të tërë me këmë qatë kongë, se shumë më ka përqyje dhe për vedi. Djema e një lodhë? Ka pak. Atëm, ne do të vazhdojmë me prisin në nda, që është njona prej kongëve të mija, që mund pëlqenë ma shumë ti, po edhe publikët që i dënë kongë të mija i pëlqenë. është një kongë që në fillim mishë e pata kriju për Ermal Fizullahën, po falë Ermal pa ta vendusë me mbajtë për vitë, edhe është njona i prevendimeve ma të mira që e ku marë, sepse konga ka gëzu sukses, edhe I love it. Shpresoj që t'ju pëlqej edhe juve performansa live e prisin. Prise në nda jetu nejt me njerës që kur nuk i kom ndasht, me njerës që të mirën kur nuk në kan ndasht. As mu, as ty, ku i kisit, se mali po më vret ty kan me të myt. Kan me të myt të lotemi, ki me dekë pa dashni, ki me me të veteti. Ty kan me të myt, kan me të myt të lotemi, ki me dekë pa dashni, ki me me të veteti. Ani, ani më stanin, ani, ani krejtë e din. Sa, sa, ke dosh, sa, sa, ke dosh. Ani, ani më stanin, ani, ani krejtë e din. Sa, sa, ke dosh, sa, sa, ke dosh. Jetu gabuti nuk e din sa jetu ra. Ata jo nuk kan dosh mirë me na pa. As mu, as ty, ku i kisit, se mali po më vret ty kan me të myt. Kan me të myt të lotemi, ki me dekë pa dashni, ki me me të veteti. Ty kan me të myt, kan me të myt të lotemi, ki me dekë pa dashni, ki me me të veteti. Ani, ani më stanin, ani, ani krejt e din. Sa, sa, ke dosh, sa, sa.
Mendoj që akoma nuk kom ra në vajzën e duan, me të cilën dhe të tëtë unë dhe të krenuesha edhe dhe dashuroja atë shumë sa që dhe bëja publike, sepse nuk është asi trofeje. Qyshe trajtojnë shumë njerës tjerë në industri edhe vazhdojnë me bua dhe bujnë punë për ta. Por, u thtojnë në për zemra, se më vynë pak inspirem edhe me djeni nuk e këmë lëndu shumë kërkan dhe risat. Qëpesh e mendoj, taman kur të bëj femnën që këmë e marrë me vejti gjithkon, qysh, jam shumë kërës me ditë qysh ka më një koncerte, ose në gjirime, ose në intervista, ose kuda, se e mendoj ka njerë thëmë. Por, ka me ditë, para prakesht, që du të me pagu edhe ajo që atë faturën e vetë. Ska qare, se së mërët edhe yllën edhe jo kur gjithë së përdu në më shqetsu më asë më nëjtë ratë. Jo, e ka me ditë që po jenë me një tokë që është pak problematike. Po të e njoftë vetën, e di që këmë e zgjedhë një famën me karakter shumë fortë. Sepse vesh me qatë lojtë famës, unë mëj me bojnë. Nëse, si të shohë pak që është, jo që po më kuptan, no, nuk më intriganë. Nuk du të heshë më më kuptu. Mëj më një vetë mu në shtanë mendime, kur hi në atë teritorin, në atë kontinentin tamë që kërkur së po më kuptan, në kamë në nëjë kontinente, kërkur së po më kuptan, edhe unë e di masë mirëti, edhe këta tjerë të kërkurzdin, veç unë e di. Në është një fara kontinentit e për toksik, në cilin nuk rrinë shumë gjatë, se më njerë këthejna do tëtë në realitet. Po, vetëmija, sa dhe pak vjenë si pasoje e punës. Sepse jetë të në kohën në mendime, për kangë në ri, për tekstën në ri, për veshën në ri, për performansën, për këta, edhe fillon me izgjith disa probleme, qoftë personale, qoftë profesionale, ti dhe vetja jote, që i lenë pak njerëzit e tjerë ma të ftohtë në shtandajteje, po nuk e bëj shumë shpesh, e bëj me raste, ku I just take 2-3 days off, 2-3 ditë jam dykon vetë. Sa një maj fështirë për me bo është, kjo që ajë bunë asë dhe me fanë është. Pas i kam rëbalë që bëm pytja dhe më përgjigjem, I like it only with moments, me disa momente. Për shumë në qëtë periud, kër i në ato e bo këtë intervist, më pëlqen. Po e di që sa për transmitohet, sa për të del, unë e kom e këshyrë vetër, në kom e thonë, një debat që kom pas me shëshërin ti me, njëherë ka qenë, debatonim a e dojnë a ma shumë rahatin, a lumëturin, unë jam ma shumë për rahatin. Se kër i rahat, je rjath shumë i lumëtur. Lumëturinja është shumë mashtruse, shumë e përkashme, shumë nuk është një diçka që zgjatë pa fundësisht. Ndërsa rahatia po, unë për veti, kur jam me një calm state, kur jam rehat me njerës që jam të avelin, ose me ekipin që përgjiroj, ose me producentin studio, ose me një ambient familjar, gradualisht e ndjej në brendësi e farë lumëturie. Kështë unë, I aim for për rahati. Jo comfort ashtu, do me thonë, mësë me reziku, mësë me bukur gjenit, po më një rahat comfortable, rahat, mirë, qetë. Kënga radhës është kënga 9, numri 9. Për gjithë juve që keni pyt pëse ka titullin 9, është punë për mu. Faleminderit që keni pëlqy, është njëma prej këngëve që i kom lansu së fundmi. Kështu që do ta dëgjoni për herë të parë një version akustik. Yeah. Unë kur s'kom vujt për ty, aje ajin veti. Dashnia ma e ma dhe jetës tam nuk jeti. As një kongë s'u kom për ty, aje ajin veti. Unë si shak unë kërka me nëj vet me veti. Unë kur s'kom vujt për ty, aje ajin veti. Dashnia ma e ma dhe jetës tam nuk jeti. As një kongë s'u kom për ty, aje ajin veti. Unë si shak unë kërka me nëj vet me veti. As njëherë nuk kom pëstu për ty. As njëherë s'kom dollë për ty. As njëherë me trotën sy ty. Fotografi, as njën se kom e ty. Telefonin e kom ty.
As njëherë s'kom përmen vet i krejt njërës dhe mi. As njëherë se kom pranu dhe we ever were a thing. Yeah, we fuck. But I never felt a thing. Qysh mu ni, kur e disha që s'jom i vetmi të ti. I kom pocket fotot, yeah, I know everything. Qdo screenshot që m'vike, am dhimke si think shvin. Kom shtu prej teje, thom shyqyr që i ka. Um shel plogan zemër, sa kit Amerika. Unë kur s'kon vujt për ty, aje ajem veti. Dashnia ma e ma dhe jetës tam nuk jeti. As një kongë s'kon për ty, aje ajem veti. Unë si shakon kërka me nëj vet me veti. Unë kur s'kon vujt për ty, aje ajem veti. Dashnia ma e ma dhe jetës tam nuk jeti. As një kongë s'kon për ty, aje ajem veti. Unë si shakon kërka me nëj vet me veti. Kush po menon që i e i e i e i e. Kush po menon që i e i e i e i e. Qysh po don mu këthy, s'ka ma vem për ty. Kush t'ka dhun manin, pas ka rajt një sy. Një plus një a një ndashni, un plus të na del ke tri. Ka tërstym ke dasht e di, pesë dherë të luta re, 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 re. E tash pa mu re, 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 re. I kom pocket fotot, yeah, I know everything. Qdo screenshot që m'vike, am dhimke si think shvin. Kom shtu prej teje, thom shyqyr që i ka. Unë shel plogan zemër, sa kit Amerika. Unë kur s'kom vujt për ty, aje ajem veti. Dashnia ma e ma dhe jetës tam nuk jeti. As një kong s'kom për ty, aje ajem veti. Unë si shakun kërka me nëj vet me veti. Unë kur s'kom vujt për ty, aje ajem veti. Dashnia ma e ma dhe jetës tam nuk jeti. As një kong s'kom për ty, aje ajem veti. Unë si shakun kërka me nëj vet me veti. Hey, yeah. Me taku yllin 17 vjeçar, sot më mhiq tash të mbrana, e kisha përshëndet, e kisha qaf njërë shumë, edhe e kisha thonë që pusharat kanë më të hek, se e thëmë gjithë që atë një këmë pasë shumë problem pusha. Nuk e ki krytë e madhë, që është thëtë motra të rritë, se e më kanë gasmu shumë ki krytë e madhë të ke. E kësha dhanë që mund është me këtnu shumë ma naltë edhe shumë ma lëtë shumë edhe shumë ma bukër sa që me nënë. Mësë friksa, mësë tëtë. Edhe vështisht i kësha dhanë që nuk i kësha kazu kërgjë për rrjedhën e jetës tam dheri sot, se që ato sanë e krejtë të dashë me ndodhë për me qenë nësët për balë të je këto. Një, dë, tre. Unë du veç kur nëllën drita, unë du veç kur nëllën drita, tu je sëmë dënë, tu je në shtatë e për dënë në rrite, oh. Unë du veç kur nëllën drita, Ajo, ajo, ajo. Do të ikim. Britës jam të fjalë. Jo, jo.